Ambasadori i BE-s në vend, Ai Vorav, theksoi se sfidat e medjave në vend janë të shumëfishta. Ai gjithashtu tha se ka mangësi dhe informim të pamjaftueshëm, pasi që gazetarët nuk kanë qasje të plotë në informacionet publike. The freedom is directly linked to democracy. It is a key component of democratic governance. The challenges in your country. Liria është lidhja e drejtë për drejtë me demokracinë dhe komponentë kyç i një qeverie demokratike. Sfidat e medias në vendin tuaj janë të shumëfishta. Ka mangësi dhe informim të pamjaftueshëm, autocenzurë. Gazetarët nuk kanë qasje të plotë në informacionet publike, si dhe financimi medias nuk është i mjaftueshëm, qartë dhe transparent. Financing of media is not sufficiently transparent. Ambasadori Orav shtoi se projekti ka për qëllim që të krijojë një ambient më relaksues në punën e gazetarëve dhe profesionalizmin e tyre. Ndërkaq kreu i SHGM-s Nasser Selmani me sjerave tha se me rastin e ditës së lirisë së medjave, edhe pse organizuam një ngjarje para burgut në Shutorizare për t'u solidarizuar me kolegun ton Zoran Bozhinovski, edhe pse disa media ambuluan këtë ngjarje, nuk publikuan asgjë. Сакавме символички да покажеме дека нашата слобода како новинари е зад затворски решетки. За жал, Deshëm që në mënyrë simbolike të tregojmë se liria jonë si gazetar është pas grilave. Për fat të keq, pjesa më e madhe e mediave, edhe pse e mbuluan rastin, nuk publikuan asgjë. Pjesa tjetër, edhe ata që raportuan, e shtrembëruan rastin. Si gom u fshi emri i kolegut Bozhinovski nga të gjitha materialet që u publikuan. Projekti financuar nga Bashkimi Evropian do të zgjas deri në janar të vitit 2019 dhe do të implementohet nga Shoqata e Gazetarëve të Maqedonisë. Vlera e përgjithshme e projektit kap shifrën e 200.000 eurove.